Përshëndetje, përshëndetje të nderuar miqtë e mi, përshëndetje të dashur ndjekës, ja ku po takohemi sërish të ditën e sotme me mua Tirona Lili në pikërisht në kanalin Monitor TV. Dua këtë ditë ta nis me një komentim, me një analizë në fakt, rreth intervistës që për herë të parë ka dhënë gruaja e Mirit. Rabi Shahini realisht është bashkëshortja e Mirit dhe këto dy zotërin, këtë zotërinë dhe zonjën në fakt që keni parë në coverin e videos, janë prindërit e Mirit, do të thënë babai dhe nëna. Fillimisht një herë, unë çfarë pash në këtë intervistë? Pash një lëndim të madh që prindërit e Mirit dhe bashkëshortja e Mirit kishin përjetuar nga babai i Selinës duke e quajtur Mirin pervers. Do të thënë ju e dini shumë bukur se çfarë është fjala pervers. Dhe duke ja ngjitur këtë njollën nga pas, bashkëshortja e Mirit tha që babai i Mirit, për t'i vënë këto epitetet Mirit, duhet ta njeh njëherë personalisht, ai nuk e njeh nga afër në asnjë mënyrë. Më pas, domethënë nga ulumtime që unë bëra, Miri vinte nga një familje tepër e nderuar, domethënë kishte një baba i cili ishte një person i dinjitetshëm, kishte një nën që domethënë ishte një zonjë e mrekullueshme, një grua fantastike dhe gruaja e Mirit ishte po aq e lartë në dinjitet, në moral, në profesionin e saj, sa që në Gjermani kishte punuar në Ministrinë e Jashtme. Do të thënë, kishin një bagazh goxha mirë të ndërtuar, nuk kishin familje thjesht. Ajo foli dhe për Selinën, foli për marrëdhënien me Selinën. Bashkëshortja e Mirit tha që unë edhe Miri lexohemi me sy. Kemi mbi 1 dekadë në lidhje, kemi mbi 1 dekadë bashk dhe marrëdhënia jonë na ka mësuar që ne të lexohemi në sy. Në asnjë mënyrë, të paktën kështu u duk në media, ajo nuk dyshonte as pak që Miri mund të ketë ndjenja për Selinën. Ajo gjithçka e përkufizonte në kuadër të lojës. Sipas bashkëshortes së Mirit, Selina dhe Miri luajnë të dy së bashku, e kanë patur të imponuar këtë lojë edhe e kanë përzgjedhur që ta luajnë. Do të thënë që në momentin që Kristi ndau shtratet, Miri e pranoi sfidën dhe po kjo sfidë krijoi një lloj miqësie. Përtej miqësisë, bashkëshortja e Mirit dyshonte që Selina është ajo e cila e përdorën Mirin për interesin e saj në lojë dhe në qoftë se ajo ja thot fjalët Mirit që ne i kemi dëgjuar në përprajme që në fakt edhe janë diskutuar që unë nuk dua që ti të dalësh nga shtëpia, unë dua që ti t'jesh këtu brenda, që të qëndrosh me mua, do me thënë janë fjalë sipas bashkëshortes së Mirit që Selina i thot në momentin sepse ajo nëse del Miri do të ndjehet jashtëzakonisht e dobët. Do me thënë vëmendja që ja ka dhënë Miri, fokusi që ja ka dhënë Miri e ka fuqizuar Selin. Tani, unë këtë gjë e kam thënë më herët. Do me thënë Miri fatkeqësisht deri në këtë pikë të lojës që jemi në ditën e 49, ndërtoi lojë në shpinën e Selinës dhe kjo gjë e penalizoi. Do me thënë nuk është se kishte ofendime nga ana e familjes së Mirit kundër drejt familjes së Selinës apo kundër drejt Selinës, nuk është se pash ndonjë afrimitet me thënë të drejtën të pranueshëm nga ana e bashkëshortes së Mirit, edhe pse në fakt u provokua disa herë nga Elona që në qoftë se do të kishe hyrë aty brenda, do kishe dashur që ta takosh Selina apo etj etj, ndërsa bashkëshortja e Mirit tha që unë nëse do të kisha hyrë në surprizën, me patjetër që do t'i kisha thënë bashkëshortit tim unë ndjem krenare për ty etj etj, por në takim në qoftë se isha pyetur nga vllau i madh do të kërkoja baby Gin. Tani, okay, unë do të thënë sado që ne ta pranojmë të mirëqen që gruaja e Mirit nuk xhelozon, nuk është xheloze, me patjetër që xhelozon, por ndoshta këtu ndikon pak edhe fakti që ekzistojnë kamerat, janë kamerat edhe ajo është në dieni se çfarë po ndodh 24/7 aty brenda.
ishte suporti i Mirit, do me thënë ato që përfliteshin lart edhe poshtë që Miri dhe gruaja e tij janë të divorcuar nuk janë të vërteta, nga që raporti i Mirit dhe bashkëshortes ishte një raport shumë i afërt familjar. Unë arrita të kuptoj që do me thënë babai i Mirit, nëna e Mirit e donin jashtëzakonisht shumë bashkëshorten e Mirit, e donin jashtëzakonisht shumë gocën e Mirit, do me thënë kishin një dashuri familjare shumë të bukur. Dhe tani, do me thënë, këtu ka një diçka, ose Miri nuk di ta shpreh lojën dhe po e tregon në formë shumë të keqe në televizor dhe publiku krijon një konotacion krejtësisht ndryshe të gjës dhe duket sikur Miri, do me thënë, është i dashuruar ose i pëlqen brënda në shtëpi që banorët ja thonë këto gjëra që Miri nëpërmjet këtij rrugtimi të kapën prajmin se ndoshta thellë brënda vetes së tij ai mund ta di që bashkëshortja e tij e di të vërtetën, e mirë kupton situatën, e kupton të gjithë gjën edhe nuk bën asnjë lloj në fakt lëvizje nga jashtë dhe e di shumë bukur se çfarë po ndodh. Do me thënë, ajo kërkoi në një farë mënyre, le ta themi kështu, që Miri të largohet sa më shpejt nga Selina, edhe këtë gjën e uron ta bën shumë shpejt sepse ajo tha që Miri aty ka hyrë për ta fituar lojën, jo për të fituar Selinën. Selina tha është një vajzë e tillë që merret herë me Mirin, herë me Gimbon, domethënë e ka këtë lojë dhe në një farë mënyre ajo e la të nënkuptueshme që Selina, sipas asaj që unë e dëgjova, është një vajzë që domethënë shkon në lule më lule. Atë fjalën që në fakt Lorna e ka thënë dikur brenda kësaj shtëpie. Tani, unë uroj që familja e Selinës të reflekton fillimisht një herë, të kërkon falje për gjën që ka thënë, sepse nuk është e bukur të quash një burr tjetër pervers, por unë mendoj që Miri nuk di ta shpreh lojën e tij, nuk e kupton fare, do me thënë është aq i zhytur brenda në lojë sa që nuk e krijon strategjinë dot, nuk e kupton fare se si komentohet jashtë, se si shihet jashtë, se si përflitet jashtë ajo që Miri e bën dhe normalisht do me thënë ndodhin këto probleme që në fakt bashkëshortja e Mirit sot i vuri në dukje. Unë e pash që ajo e do Mirin shumë, e respekton Mirin shumë, do me thënë në këtë të keqe që po përflitet jashtë ajo ka përzgjedhur që të jetë suporti i Mirit, të del domethënë në ekran dhe të jetë krenare për bashkëshortin e tij, që rrallë mund ta bëjnë këtë gjën në gjithë këto thashë theme të ndryshme dhe në gjitha këto lëvizje që Miri bën. Ndoshta Miri u keq kuptua në momentin kur në dhomën e rrëfimit qau për Selinën, për letrën që ja solli Jati dhe kjo gjëja do të thënë ka sjell komplet një lojë tjetër, por gjithsesi familja e Mirit të ndjeshin shumë krenar me djalin, me bashkëshortin të tyre, me babain e vajzës së tyre dhe shpresonin që Miri me patjetër të ishte fituesi i këtij reality show.